الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد تداش بلايزر فرندري مي تكون الله ترسور صلوات دا سلام شوف شمي تدرقوين تون محمد فاميلي نتي دا شوك تتي نمازي مي جماعت اش نيا رغول يرنسيشم ني اسلام اش نيا ديسپوزيت اش نيا سيمبول پر سيمبولوه تي اسلامت. Pes namazet janë rrugët e udhëzimit, të cilat Allahu i lartësuar ja ligjëroi dhe ja caktoi ummetit ton. Nëse muslimanët i lënë pes namazet me xhamat, atëherë kanë lënë rrugën e udhëzimit. Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu tregon e thotë se Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu thotë إن الله شرع لنبيكم سنن الهدى وإنهن من سنن الهدى ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم ولئن تركتم سنة نبيكم لضللتم. ثوت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه الله لارتور إيفندوسي të dërguarit të ti rrugët e udhëzimit. Dhe pes namazet thot janë rrugët e udhëzimit. Nëse ju do të falen në shtëpit tuaja, ashtu si ku se falet kjo njëri që e falë namazin në shpi dhe lë namazin me gjemat, thot do të lini rrugën e të dërguarit tuaj. E kush lë rrugën e Muhammedit a.s.m. të dërguarit, a i përfundon humbje. من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن. ثوت ابن مسعود رضي الله عنه كوش دشيران që nesër të dal para Allahut si musliman le ti fal pes namazet në xhami, ti përgjigjet muezinit dhe ti fal pes namazet në xhami. ثوت ابن مسعود رضي الله عنه ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ثوت نكوهن تون نكلين تنماز مجمات وسنيري چه ديه ساش ديه ساش منافق چه اش هيبوكريت نكوهن تيره نماز مجمات براكتيس وسنيري منافق او سنيري چه اشه يستفكور اشه اسمور نكمون ده مشكون جامي. ثوت ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. ثوت presenca për falën e namazit në xhamat dhe interesimi për falën e namazit me xhamat në xhami ka arritur deri në atë pikë saqë njeriu që nuk mundi të qëndronte në kamp mbështetej në dy njerëz derisa e çojnë dhe e vendosin në rresht. Pra dy njerëz e mbajnë dhe sa vendosin në rresht për falen namazet me xhamat. Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thënë një hadith tjetër: tentova që të urdhëroj një njeri të printe njerëzve në namaz, e pastaj të merrja ca njerëz dhe shkoja dhe të digja shtëpitë me dru atyre të cilëve nuk marrin pjesë në falen namazet me xhamat në xhami. Ky hadith tregon se falja e namazit me xhamat në xhami është detyrë. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Warka'u ma'ar raki'in." Falni namaz, bani ruku, përuluni Allahut me namaz dhe ruku bashkë me ata që përulin Allahut. Që do të thotë se falja e namazit me xhamat në xhami është detyrë, sepse Allahu i lartësuar ka urdhëruar për ta kryer këtë ibadet bashkërisht në xhami. Një verber shkon tek Muhamedi alayhisalatu wassalam dhe thot: ja Rasul Allah, lejse li qaidun yaquduni ila al masjid. Thot: o i dërguari i Zotit, un jam i verber dhe nuk kam shoqërues drejtues që të më drejtojnë për xhami. Pejgamberi alayhisalatu wassalam tha: fesa'ala Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam yurakhis alayh. Dhe kështu i kërkoi Muhamedi alayhisalatu wassalam që ta toleronte, të bënte lehtësim për ta. Pejgamberi fillimisht bën lehtësim për ta. Kur iku e thirri dhe i tha: a e gjon e zanin? Po, tha i. Kale fe e gjip. Për dhe se në gjon e zanin, tha përgjigjo e zanit. Pra falë namazin në xhami.
njerëzit që janë pranë xhamis, që janë afër xhamis, e kanë detyrë që të falen namazet në xhami. Por edhe ata të cilët janë larg xhamis, e kanë të pëlqyeshme ta falen namazin me xhamat në xhami. Për çdo hap që bëjnë, Allahu ua ngre një grad. Allahu jep një shpërblim dhe ua fshin një gjuna. Ebu Hurejra radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: Salatu al-jama'ati, salatu ar-rajuli fi al-jama'ati tufaddalu ala salatihi fi baytihi wa suqihi bi 25 daraja. Dhalika anna ahadakum idha tawadda'a fa ahsana wudu'a thumma kharaja ila al-masjidi la yukhrijuhu la yunhizuhu illa as-salatu lam yakhthu khutwatan illa rafa'ahu Allahu biha daraja wa hatta 'anhu biha khati'a. والملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه إذا كان في مجلسه الذي صلى فيه ما لم يحدث تقول اللهم اغفر له اللهم ارحمه ولا يزال أحدكم في صلاة ما انتظر الصلاة. محمد عليه الصلاة والسلام نكتة حديث ثوت نمازي شنيري وفال مجماتنا جميع ka një shpërblim 25 herë më shumë se namazi vetëm në shtëpi apo në treg. Kjo sepse kur ndonjëri prej jush merr abdest mirë siç duhet e pastaj del në xhami duke patur për qëllim vetëse namazin në xhami, për çdo hap që bën Allahu e ngre një grad, ia fshin një gjuna. Dhe me lajket bëjnë lutje për atë që qëndron në xhami. Për sa kohë që është duke ndenjur në xhami dhe për sa kohë që nuk e ka prish abdestin. Me lajke thon o Allah fale, o Allah mëshiroje. Përderisa njeriu që ndron në xhami duke pritur namazin, do t'i shkruhet shpërblimi sikurse sigurisht në xhami. Të gjitha këto hadithe flasin për vlerën e namazit me xhamat në përgjithësi. Por namazi i sabahut ka një vlerë të veçantë. Muhammedi alayhi salatu wassalam ka thon hadith men salla al bardain dakhala al janna. Kush fal dy namazet, namazin e sabahut dhe të ikindis, do të bëhet për banorëve të xhennetit. Muhammedi alayhi salatu wassalam ka thon një hadith tjetër bashiril mashain fi dhulam bin nur at tam yawm al qiyama. Për gëzoj ata të cilët ecin në parësira për dritë të plot në ditën e gjykimit. Muhammedi alayhi salatu wassalam po ashtu ka thon një hadith të vërtetë se a i që ecën në errësirë do të ketë dritë ditën e gjykimit kur paraqitet para Zotit subhanahu wa taala. Është mirësi e madhe. Kush fal namazin e sabahut me xhamat, ai do të jetë i siguruar nga Zoti. Do të jetë në garancinë e Allahut. Allahu ka për të ruajtur në ditën e tij. Namazi i sabahut dhe namazi i yatsis me xhamat kanë përsëri një vlerë të madhe. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: Lau ja'lamuna ma fi subhi wal atamati la atawhuma walau habwan. Po ta dini njerëz se çfarë vlere, çfarë mirësie ka namazi sabahut me xhamat dhe namazi yatsis me xhamat, do të shkonin për t'i falur këto dy namaze me xhamat qoftë edhe duke u zvarritur. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në hadithin e Uthman ibn Affanit radhiyallahu anhu se kush e fal namazin e yatsis me xhamat do të ketë shpërblim sikur e falë gjysmën e natës. Dhe kush fal namazin e yatsis dhe të sabahut me xhamat do të ketë shpërblim sikur e falë gjithë natën. Wallahi mirësia është shumë e madhe. Nga ana tjetër, kush nuk e fal namazin e sabahut me xhamat dhe namazin e yatsis me xhamat, le ta di se ka një prej shenjave të munafikëve, të hipokritëve. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të saktë: Athqalu salawati ala al-munafiqin salatu al-isha'i wa salatu al-subhi. Dy namazet që janë më të vështira, më të rënda për munafiqët janë namazi i sabahut dhe namazi i yatsis. Po ta dini se çfarë vlere ka namazi i sabahut dhe namazi i yatsis, do të shkonin për t'i falur ato qoftë edhe duke u zvarritur. Kush le namazin e sabahut dhe namazin e yatsis, ndonjëherë njeriu mund të ketë ndonjë arsye dhe mund ta lënë, ndonjëherë nuk i del gjumi, por që njeriu të lëjë namazin e sabahut me xhamat rregullisht, kjo do të thotë se ai ka dobësi të madhe në besim, se ai ka një prej shenjave të hipokritëve. Kjo është një prej punëve të hipokritëve. Lënia e namazit të sabahut me xhamat është çështje shumë e rrezikshme. Dhe ky është një ndër argumentet më të qarta dhe më të forta për obligimin e faljes së namazit me xhamat.
se lind pyetja. A ka diçka që është prej veprave të munafikëve, prej veseve të këqija të munafikëve, punëve të munafikëve dhe që veprimi i saj nuk është detyrë, apo që lënia e saj nuk quhet haram? Nuk ka. Përderisa diçka është prej karakterit munafikut, është vepër munafikësh, atëherë ose kemi të bëjmë me lënien e një detyre, ose kemi të bëjmë me veprimin e një harami, se nuk mund të jetë ndryshe. Nuk ka mundësi që shariati ta cilësojë diçka si nifaq, si vepër munafikësh, edhe ajo të jetë thjesht një punë, domethënë lënia e diçka e pëlqyeshme apo veprimi i diçka e papëlqyeshme. Nuk mund të quhet njeriu munafik, ose nuk mundet që të cilësohet si vepër nifaku diçka nëse ajo nuk ka të bëjë me lënien e detyre apo veprimin e një haram. Dhe kjo është shumë e qartë. Pra një ndër argumentet më të forta për obligimin e faljes së namazit me xhamat, për ata që janë afër xhamisë, është ky hadith që e përmenda tani. Prandaj ata të cilët lënë namazin me xhamat, le ta bëjnë mend mirë se humbin sigurinë e Zotit, garancinë ruajtjen e Allahut e para. E dyta, rrezikojnë që të jenë prej munafikëve. Munafikëve në vepër, nuk po flasim për munafikët në besim, pa më munifaku vogël e çon njeriu në nifakun e madh. Allahu na ruajt. Shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur njeriu nuk falte namazin e sabah dhe të yatsis me xhamat, dyshonin për ta. Kunna idha takhallafa ar-rajul an salati as-subh wa salati al-isha asana bihi adh-dhanna. Thot dikush nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nëse njeriu nuk merrte pjesë për falën e namazit me xhamat në sabah dhe për namazin e yatsis, ne dyshonim për ta. Pra deri në këtë mas. Prandaj nuk i shkon besimtarit që të lënë namazin e sabahut me xhamat, të lënë namazin e yatsis me xhamat. Unë u bëj thirrje dhe aty të cilëve janë larg xhamisë, vash vallahi mirësi e madhe falë namaz me xhamat. Mjafton fakti që për çdo hap t'i jep Zoti një të mirë, ta ngrenë një grad, ta fshinë një gjuna dhe të shkruhen hapat që bën për duke shkuar për xhami. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha Beni Selemes, Benu Seleme, diyarukum tuktab atharukum, o Beni Seleme, që ndroni në vistat tuaja, në mënyrë që Allahu t'ju ta shkruaj hapat që bani për të ardhur në xhami. Edhe të verbrit në kohën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam tregonin interes për falën e namazit të sabahut me xhamat. Elusë Allahu lartësua që të në bëjë për aty të cilve të regojnë interes për këtë ibadet rëndësishëm dhe e fali namazin sabahot me gjemat. Elusë Allahu lartësua që të në japë neve dritën dhe bindjen për të fali namazin me gjemat në gjami. Se këta janë besimtarët të mëmë, ata cilët të regojnë interes për fali namazin me gjemat. Umar bin Khattab radiallahu an e fali namazin sabahot me gjemat, ishe duke fali namazin sabahot me gjemat dhe vjen Ebu Lu'lu e tel me gjusi edhe i gjun. Kjo që goditja për cilës vdish Umeri radhiyallahu anhu, dhe shkon dikush të Umeri radhiyallahu anhu për t'i bërë vizit, dhe Umeri radhiyallahu anhu thot, a kupton, la hadhe fil islami limen të rakes sala. Nuk ka pjesë në islam ai cili ka lënë namazin. Nuk ka pjesë a që e lënë kret namazin, domethënë. Nësa ai që e lënë namazin me xhamat, normalisht që ka lënë një pjesë të islamit, e ka bërë një gjuna, ka mangësi. Prandaj në mënyrë që të evitojmë këtë mangësi, duhet patjetër të falem namazin me xhamat. Në mënyrë të veçantë namazin e sabahut dhe namazin e ikindis dhe namazin e yatsis. Namazin e sabahut sepse njerëzit zakonisht në atë kohë janë gjumë. Namazin e ikindis se njerëzit janë të angazhuar me punë. Namazin e yatsis sepse falet në orën e vonë të natës, domethënë një orë diçka pas akshamit, dhe në këtë kohë njerëzit janë të lodhur, janë në përshtëpijat e tyre dhe e kanë vështirë me fal, por ama edhe pse janë në këtë gjendje, e kanë detyrë përderisa janë afër xhamisë si ta falin namaz me xhamat në xhami, dhe namazi ka një vlerë të madhe. Elusallahu na çuhet na bëj për aty të cilëve e falin namazin rregullisht në xhami. Alhamdulillah rabbil alamin.